Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mos i neglizhoni. Këto janë sinjalet që jep trupi kur sheqeri në gjak është tepër i lartë. Trupi lëshon gjithmonë më shumë sinjale kur diçka nuk shkon mirë me të. Me kalimin e kohës, këto simptoma bëhen më të shpeshta dhe ndonë se mund të duke si kur nuk ka në lidhje me njëra tjetërë. Ato tregojnë edhe pranin e problemeve në shëndet. Por çfarë kanë të përbashkët, shikimi mjegullt, shërimi nga dalti plakve dhe uria e vazhdueshme? Në duke këto simptoma nuk kanë në lidhje me njëra tjetërën, por të tjerat kanë të bëjnë edhe me nivelin e sheqerit në gjak. Shenjat paralajmëruese të sheqerit lart në gjak do t'i rëndisim në këtë video sipas health.com, të cilat paralajmërojnë edhe problemet që nuk duhet të neglizhohen. Kur nivelet e sheqerit në gjak janë të larta, atëherë ato përbëjnë piknisjen e problemeve të tjera siç është dëmtimi i enëve të gjakut, ataku në zemër, probleme me veshkat dhe të tjera. Një nga shenjat kryesore të diabetit është edhe mpirja. Niveli lart i sheqerit në gjak mund të shkaktojë mpirje, ndjesi të pickimit ose të djegura në duar ose në këmbë. Kjo është një simptom e neuropatisë diabetike, një komplikacion i sëmundjeve të diabetit. Uria e vazhdueshme. Sasitë jo të duhura të sheqerit në gjak e shtyjnë njeriun të kërkojë gjithmonë më shumë ushqime. Kjo ndodh sepse trupi ynë është gjithmonë në kërkim të një burimi alternativ energjie. Urinimi i shpeshtë. Niveli lart i sheqerit në gjak përfundon në veshka dhe në urinë. Teksa veshkat përtitin më shumë ujë, njeriu vuan nga urinimi tepërt. Sheqeri në veshka dhe në urinë nxit gjithashtu edhe etjen e pasuar. Rëni ose shtimi pashpjegueshëm në peshë. Kur qelizat nuk marrin glukozë të mjaftueshme, trupi djeg muskujt dhe ndyrna për energji. Një gjë e tillë mund të shkaktojë një rënje të befte nga pesha, e njëjta gjë vlen edhe për shtimin në peshë. Plogështia. Kur qelizat e trupit nuk janë në gjendje të kenë akses të sheqerit në gjak për të përdorur atë si energji, njeriu ndjehet vazhdimisht i lodhur. Vështirësi në përqendrim. Kur ekuilibrat e trupit prishen, trupi vuan më shumë. Niveli i lartë i sheqerit në gjak shkakton vështirësi në përqendrim, madje edhe tek kujtesa. Janë disa faktorë të problemeve të sheqerit që nuk duhet të nënvlerësohen pasi mund të tregojnë edhe lukatjet e insulinës. Para diabeti ndodh kur niveli i glukozës në gjak ose niveli i sheqerit në gjak është më i lartë se normalja, por nuk është aq i lartë sa konsiderohet diabet. Një nga faktorët e shfaqjes së para diabetit është trashëgimia gjenetike. Nëse dikush në familjen tuaj të afërt vuan ose ka vuajtur prej kësaj sëmundje, ju keni më shumë gjasa të rezultoni me diabet. Para diabeti është një tregues se mund të zhvilloni diabetin e tipi 2, nëse nuk bëni disa ndryshime jetese. Por cilat janë shenjat e para diabetit? Diabeti zhvillohet shumë gradualisht, kështu që kur jeni në fazën e para diabetit, mund të mos keni fare simptoma mjekësore. Megjithatë, duhet të vini re se ndjeni urimet tepër se zakonisht, jeni duke humbur peshë, pavarësisht se hani më shumë, jeni më të etur se zakonisht, ju duhet të shkoni më shpesh në tualet, ndjeni më të lodhur se zakonisht. Të gjitha këto janë shenja tipike lidhur me diabetin, prandaj nëse jeni në fazën e hershme të diabetit, mund t'i vini re këto shenja. Por lajmi mirë është se para diabeti është një i kthyeshëm dhe nëse merren masat e duhura. Mbi pesha, mungesa aktiviteti fizik, kolesteroli dëmshëm, tensioni lart i gjakut, janë çka duhet të përmirësoni. Njerëzit që konsumojnë më shumë bishtajore përballen me një rrezik më minimal për shfaqjen e diabetit. Por niveli lart i sheqerit mund të rrisë edhe glukozën në gjak. Bishtajoret përfshin në fasule, bizele, thjerza dhe shumë të tjera, të cilat rekomandohen si ushqime shumë të shëndetshme për organizmin. Të dhënat e një studimi të publikuar, mjekësorë tregojnë se njerëzit që konsumojnë 3 ose më shumë racione fasule në javë përballen një rrezik 25% më të ulët të shfaqjes së para diabetit. Njerëzit që konsumojnë vetëm një racion ose më pak në javë janë shumë herë më të rrezikuar. Ekspertët besojnë se konsumi i bishtajoreve ndihmon në rënjen e peshës, luftimin e obezitetit dhe uljen e tensionit. Një studim i publikuar në British Journal of Nutrient analizoi lidhjen e bishtajave me para diabetit. Shkencëtarët u shprehen se ulja e masës diamore në organizëm është mënyra më e mirë për të parandaluar problemet e diabetit dhe për të lehtësuar gjithashtu edhe shqetësimet e tij në shëndetin tuaj. Kur dikush vuan nga diabeti, organizmi i tij ose nuk prodhon mjaftueshëm insulin ose nuk e përdor atë si duhet. Ky problem shkakton akumulim të tepërt të glukozës në gjak, gjë që paksohet edhe me një sër simptomash, siç janë dobitje fizike dhe sëmundje të zemrës.
Si pas të dhënave të Elitikom, një nga mënyrat për të mbajtur në kontrol nivellet e sheqerit është ushqyerja e shëndetshme. Ushqime dhe pije të cilat trupi i përthith nga dal janë më të mira sepse nuk shkaktojnë luhatje të forta të sheqerit në gjak. Në këtë video, si pas Elitikom, do të mësoni më shumë për ushqimet që rekomanduen për diabetikët. Drithrat e plota ose buka prej elbi. Donë se shumica e bukës duhet të shmanget, buka prej elbi ose e prej drithrit të plot të bluar në gur ka në nivele të ulta glicemie. Ato janë të pasur me fiber të cilat nga dalësojnë në tretjen dhe stabilizojnë nivelin e sheqerit në gjak. Boronica, rrushi dhe molla gjithashtu përmbajnë shumë përfitime. Shumica e frutave ka në nivele të ulta të glicemis sepse ato përmbajnë shumë ujë dhe fiber, por nivele glicemis mund të ndryshojnë në varësi të pjekjes së frutave. Lëngjit e frutave për shembull kanë nivele të larta glicemie sepse shtrydhja largon fibrën dhe lëngu mbetet vetëm me sheqer. Studimet kanë konfirmuar se njerëzit që konsumojnë më shumë boronica, rrush dhe mollë kanë më pak mundësi të preken nga diabeti tipi 2. Patatet e ëmbla. Patatet e zakonshme kanë nivele të larta glicemie, ndaj patatet e ëmbla kanë nivele të ulta dhe për më tepër janë të pasura me ushqyes. Kosi. Kosi është i vetmi produkt i bulmetit që ulë rrezikun e shfaqjes së diabetit. Kosi bërë në shtëpi ka një nivel të ulët glicemie dhe mbi të gjitha është shumë i shëndetshëm. Tërshëra. Sipas të dhënave të Elpikon, tërshëra ka nivele të ulta glicemie dhe ka pak gjasa të shkaktojë luhatje të niveleve të sheqerit në gjak. Tërshëra përmban edhe B-glukan, kjo substancë që përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe ndihmon në mbajtjen në kontroll të glicemisë dhe ulën dyra në gjak. Megjithatë, diabetikët duhet të mos e teprojnë me tërshërën, sepse përmban edhe karbohidrate. Shumica e arorëve. Arorët janë të pasur me fiber dhe kanë nivele të ulta glicemie prej 55. Ato janë gjithashtu të pasur me protein me bazë bimore, acide yndyrore, monotopangopura, antioksidant, vitamina, minerale si magnezi dhe kaliumi. Arorët duhet të konsumohen pa e tepruar dhe në varietetin e papërpunuar të tyre. Hudhra. Hudhra ndihmon në uljen e niveleve të sheqerit në gjak dhe përmirëson ndjeshmërinë e insulinës dhe sekretimin e saj. Hudhra rekomandohet të ajë të freskët sepse ushqyerja e saj është e dobishme. Peshqi. Peshqit nuk kanë nivele glicemie dhe janë të shëndetshëm për diabetikët. Merluci, rritur në ujëra të ftohta, është veçanërisht i rekomanduar për diabetikët dhe për personat e rrezikuar prej tij. Ne siguroheni që në dietën tuaj të përfshini produkte të duhura ushqimore, të cilat do ju ndihmojnë edhe në mbajtjen në kontroll të niveleve të sheqerit. Ushqyerja e shëndetshme jo vetëm për diabetikët, por për të gjithë personat, është ndihma më e mirë që mund t'i bëni edhe shëndetit tuaj. Në mbar botën, alarmet e diabetit gjithmonë po shtuhen, edhe në vendin tonë, pavarësisht shifrave të deri tanishme, duket se nuk ka ndonjë ndallim thelbësor nga pjesa tjetër e botës, citojnë ekspertët. Mjekët endokrinolog pohojnë se periudha e verës është tepër e vështirë për të shumurën me diabet. Gjendja e tyre rënduhet edhe për shkak të temperaturave të larta. Situata do rënduhen edhe më tej kur bëhet fjala për diabetin e tipit 1 që prek më shumë fëmijët. Ky lloj diabeti vjen nga mungesa e prodhimit të insulinës. Shenja e parë mund të sinjalizojë këtë sëmundje që është rënja e shpejtë në peshë dhe etja tjetra për shkak të problemeve normale. Shoqata Amerikane Diabetike e njohur gjithashtu në studime të thelluara në këtë fushë ka paraqitur një pasqyrë të ushqyesve dhe aktiviteteve që duhet të kryeni në mënyrë që të mbani nën kontroll diabeti. Të dhënat e mbledhura nga studiuesit të ndryshëm tregojnë se frutat, perimet dhe një dietë e ekuilibruar do të ulë riskun për diabet. Sipas një studimi të fundit në Institutin e Shkencave dhe Teknologjisë në Universitetin e Cambridge-it, më shumë drithra dhe fruta mund të jenë një dietë shumë e mirë për menaxhimin. Dhe përdorimi i drithrave të ndryshme është masa më efikase në parandalimin e luhatjeve të sheqerit. Gjithashtu, trajtimi duhet të jetë gjithmonë individual. Trajtimi i diabetit sipas Shoqatës Amerikane të Diabetit dhe Shoqatës Evropiane për Studimin e Diabetit citojnë se trajtimi i diabetit duhet të bëhet gjithmonë sipas individit dhe asnjëherë në mënyrë të përgjithshme, për të evituar kështu edhe komplikacionet dhe trajtimet të jenë më efikase për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen dhe miqtë e tu. Vëmendje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësoj në këshillat e mjeku tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor,
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masa paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, mos harroni të shpërndani në profilin tuaj.